Atunci nu sunt mă. Na ce doan mi ar? Nu am mai te faci, atâi mori te crau. A zis bine? Po. O autobuz i cu pasaj, nu ce lrai? Eu aș poliția ti, i cu autobuz. U largua me njera ta pasaj? Po. U fotu bretë në autobuz? Jo. Nuk gjuhet në pare? Jo, jo. Sa persona ishin bie? Në autobuz brena. Sa persona ishin bie? Nuk i pam. Që ushtrim për momentin e, pash fumin unë atje që erdi mbi mua me vrap, tha që unë, iku fumin, më varoj. Kjo kështë është bërë? Qupa imi. Po. Bash ishtë kjo? Isha bashk mi se dile me fumin. Po. Ajo ishte në kravë gjamit që tje, edhe unë ishe në kravë këteja. Me të dygjuar krisin ato buzi u minjonua për të ndaluar. Bërtitëm të gjitha ato buzit që i hesë se do në amarin jetën. Iku ato buzi pastaj, filloj shpesit të madhe, me kalash. Bërshëri? Bërshëri. Edhe aq, ne u lëmerusëm ati brënda në dupës. Gjithë tjetër, pasta ishim një 15 veta. 15, dhe më gjenë 20 veta, aq. Dy. Eshte vajza ime edhe një qunë tjetër. Vajza tjetër si është? Eshte gjende të keqë. Gjende komi është. Do gjak, do gjë. Qa vjen në ndalinës? Në Iliras. Ata du në ndalushin, o do në vrisnit, o do në korkoshin lekë. Se ka një faj greku që i nërë që vazhdoj rrugën ato buzi edhe kalojnë me shpesit të madhe pastaj, si nuk dalon të më, u largohem shumë ne, se ne njari nuk e pa mrapa që u bët që su bët.